rrugën e përkthimit, sepse un kur kam sjellë shembull Francën, mund të kisha sjellë shembull shumë vende të tjera dhe nuk kam dashur të ilustroj me shembullin për Francën vendimin e Këshillit Evropian. Që është një vendim i gabuar. Asim ka shkuar mendja njëherë pse duhet mërzitej ambasada. S'kishte lidhje fare. Un kam thënë një fakt. Është pa kuptueshme për mua. Un flas për vaksinat, e mua më tregojnë çfarë ka bërë BE-ja për Shqipërinë, por se di un çka ka bërë BE-ja Shqipërinë, e di më mirë se sa të gjithë ata që ma tregojnë gjuhë huaj, sepse jam shumë i vetëdijshëm dhe jam shumë mirënjohës për çfarë ka bërë BE-ja për Shqipërinë. Për çfarë duhet ne të bëjmë operacione sekrete për të sjellë këtu vaksina, për të filluar vaksinimin përpara se sa të kemi akses në instrumentat e tjerë, kur mund t'i jepeshin Shqipërisë. Këtu është fjala për të mbrojtur dinjitetin. Këtu është fjala për të mbrojtur njerëzit. Dhe unë për të garantuar mbrojtjen e njerëzve të këtij vendi, patjetër që nuk e kam gjuhën e nënës për ta vënë gjumë. E kam për ta përdorur. Pse shqetësoni ju? Çfarë ju mërzit ju? Keni frikë se po mërzitet BE-ja? Nuk mërzitet BE-ja, kaq kollaj. Po dhe po të mërzitet, ku është problemi këtu në këtë rast? Nëse kjo është e vërteta, opozita me reagimin e vetë ka treguar karakterin e vetë, karakteri dobët. Turp i madh për ata që kanë dalë mbrojtjet BE-s dhe mbrojnë BE-n nga unë. Turp i madh. Ata që nuk kanë lënë fjalë vulgare të librit gjuhës shqipe pa përdorur kur ndër ambasadorëve të BE-s,